Eliona është hacaruar me Klodin pas një situate të tensionuar që ndodhi mes tyre, e cila nisi si një moment loje, por përfundoi me tone të ashpra. Gjithçka filloi kur Eliona po e ngacmonte Klodin me ujë, duke e spërkatur her pas here në formë shakaje. Në fillim situata dukej si një moment i lehtë dhe argëtues, por duket se Klodi nuk e përjetoi në të njëjtën mënyrë. Pas disa tentativave për ta shmangur, ai reagoi duke e lagur plotësisht Elionën, një veprim që ndryshoi menjëherë atmosferën mes tyre. Nga një situatë lozonjare, dinamika kaloi në tension, pasi Eliona u ndjej e ofenduar dhe e tejkaluar nga reagimi i tij, e prekur nga ajo që ndodhi. Ajo ju drejtua Klodit me fjalë të forta, duke i thënë, veç pse je martu për show, unë s'jam gruaja jote. Kjo deklarat la të kuptoj se pas veprimit fshihej një pakënaqësi më e thellë, ndoshta e lidhur me mënyrën si perceptohet raporti i tyre brenda shtëpisë. Situata mes tyre u komentua edhe nga banorët e tjerë, të cilët e panë reagimin e Elionës si shenjë se marrëdhënia mes çiftit nuk është aq e qetë sa duket në sipërfaqe. Mbetet për t'u parë nëse kjo përplasje do të ndikojë në raportin e tyre apo do të jetë thjesht një moment kalimtar tensioni në rrugëtimin e tyre brenda shtëpisë. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova. Që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të